Kontrolli i lartë i shtetit kallëzon për ndjekje penale në prokurori ish drejtoren e autoritetit rrugor shqiptar Sonila Qato për abuzim 5 milion euro me tenderin e rrugës Kardhiq-Delvin. Pas auditimit të tenderit, KLSH ka kërkuar hetim të thelluar penal ndaj zonjës Qato, duke akuzuar se ka skualifikuar pa të drejtë ofertën më të ulët, atë të paraqitur nga kompania Gjoka Construction. Tenderi për lotin e 7 të rrugës Kardhiq-Delvin u zhvillua nga autoriteti rrugor shqiptar në qershorin e vitit të kaluar. Në garë morën pjesë 6 kompani dhe ofertat e paraqitura prej tyre varjuan nga 15 deri në 19 milion euro pa përfshirë tatimin mbi vlerën e shtuar. ARSH kualifikoi 5 ofertat më të ulta me pretendimin se nuk përmbushtin kriteret teknike, duke shpallur fituese ofertën më të lartë përkatësisht atë të kompanisë italiane IRCOP, pas së cilës qëndronte kompania shqiptare Vëllezrit Hysa. Ky subjekt kishte ofruar të ndërtonte tunelin për 19 milion euro pa përfshirë tatimin mbi vlerën e shtuar, ose 4 milion euro më shumë se sa oferta më ulët e dhënë nga konsorciumi Kobjal dhe Gjoka Construction. Sipas kontrollit të lartë të shtetit, për 4 kompanisë kualifikimi ka qenë i drejtë pasi nuk përmbushtin kriteret, ndërsa oferta më ulët e ajo e konsorciumit Kobjal dhe Gjoka Construction është skualifikuar në kundërshtim me ligjin. Dëmi sipas KLSH-s vlerësohet plot 5 milion euro duke përfshirë tatimin mbi vlerën e shtuar. Për plasjet për tendrin e rrugës Kardhiq-Delvin pa të çuar në largimin e zonjës Qato nga drejtimi i ARSH-s pak muaj më parë. Ky është kallëzimi i dytë penal ndaj zonjës Qato. Më parë ajo është kallëzuar penalisht edhe nga kompania Gjoka Construction, një dosje që tani ka kaluar për hetim në SPAK.